gjethësh, ju thash, më keni borx nga 1 dollar secila. Mos bëni zhurmë, vajza. Meshkujt e species ton janë shumë armiqësor. Ha, pra tani Calloway, nuk është hera e parë që shohin një lop. Ej, Barry. Shiko pak atje. Lop gatuni. Kaloni. Oh, përshëndetje. Më lërë ta gjej ti e një den, apo ja? Shikoni, vazhdoni të ecni dhe shmangni çdo kontakt. Më falni, ç'dua këtu tre zënjusha të bukrasiu? Në një vend të tillë si ky? Injorojni dhe ndoshta do të largohen. Oh, duken ti pa të sjellshëm. Ndoshta mund të na ndihmojnë. E po sigurisht që mund t'u ndihmojnë. Ndoshta mund të ndihmojmë njëri tjetrin. Dhe gjë këtu u dem dashnor. Ne jemi këtu për punë. Duket shumë emocionuese. Çfarë lloj pune? Po kërkojmë një hajdut baktisht të quajtur Alameda Slim. Kris, nuk është problem të pyesësh. Slim? Slim është vetëm një përallë frikshme që vicat e veqit të stilin një. Ishte kjo duhet të jenë Slim dhe vëllezrit Willy. Slim dhe vëllezrit Willy? Mos u shqetësoj, dashur. Do të mbroj unë. Ke 2 sekonda për ta larguar thundrën për para se të ta këpuc. More vesh? Oh, më falni, madam. Më duke si bjondja.